Paga mesatare bruto në tremujorin e parë të vitit 2024 ka shënuar rënje në krahasim me tremujorin paraardhës. Sipas të dhënave, nëse në tremujorin e 4 të vitit 2023 paga mesatare bruto ishte 75.025 lek, në tremujorin e parë të 2024-s është 73.641 lek. Rënje më e ndjeshme shihet në sektorin publik, ku paga mesatare nga 87.864 lek që ishte në tremujorin e fundit të vitit të shkuar, shkoi në 84.979 lek në fillim të këtij viti, me një rënje afërsisht 3.000 lek. Ndërsa në sektorin privat rënja është më e ulët, nga 69.400 në 68.686 ose afërsisht 700 lek rënje. Në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, paga mesatare bruto është rritur me 13.8%. Nga një korriku i këtij viti, qeveria ka parashikuar një tjetër rritje pagash në funksion të objektivit të vendosur për pagën mesatare 900 euro për sektorin publik deri në fund të vitit. Janë disa kategori që përfitojnë nga rritja e korrikut, si mjekët, infermierët, punonjësit e shëndetësisë, të arsimit, si dhe punonjësit e rendit dhe sigurisë.